Meho mazhe në varrezat e dëshmorëve të UÇK-s është shënuar sot dita e veteranëve të luftës së UÇK-s, një ditë që kujton sakrificën e të gjithë atyre që dhanë të mirë të Atdheut. Me këtë rast drejtues të pushtetit lokal, të shoqatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, por edhe veteranët e kësaj lufte kanë vendosur buxheta me lule në lapidarin e skalitur me emrat e të gjithë dëshmorëve të luftës, duke thënë se si kjo ditë nderon sakrificën, nderon të gjithë ata që kontribuan për shtrimin e Kosovës. Kjo ditë është ditë që nderon. Ato që kanë bërë sakrificën më të madhe për shërimin e Kosovës, dhe ato janë dëshmorët e kombit. Kjo ditë nderon invalidët e luftës, veteranët e luftës, nderon për kontributin e dhënë për shërimin e Kosovës. Kjo ditë nderon të gjithë ato që sado pak bënën për shërimin e Kosovës. Tutje drejtuesit e shoqatës nuk janë shprehur të kënaqur edhe me proceset në për të cilat po kalon Kosova. Gërçi i krijuar me mos konstituimin e organeve qendrore është parë si një e keqe që nuk duhet të ndodhë. Veteranët janë të mendimit si kjo ditë kujton të ratë kontribut që kanë dhënë, por që si pas tyre trajtimi kësaj kategorie nuk ka avancuar. Unë ndoshta kisha folë vetëm për këtë vit. Dhe këtë vit do të qusha një vit jo të mbarë për Kosovën. Por më thonë edhe një vit të mbrapsht. Vit jo i mbarë, pasi që heqja e Kosovës nuk mundi të mbaj ritmin në konsolidimin e shtetësisë të Kosovës, por përkundrazi, ndoshta disa gjëra i kthej edhe mbrapsht. Dhe kjo është një keqje jo e vogël për Kosovën. Ajo që ka mund të them në këtë vit që ka qenë e mirë, ka qenë se u zhvilluan zgjidhje të mira, të qeta, plotësisht demokratike. Dhe si të tilla u njoftën edhe në nivelin ndërkombëtar. Por fatkesisht, këtë mirë, sukur e zbehen parti të cilat i fitun zgjedhjet. Në fakt nëse e shë, është bërë mirë që është ndonë një ditë e cila e përkujton kontributin e të gjitha atyre të cilët e dhanë për lirinë e Kosovës, por nëse e merë në përditshmëri, është bërë shumë pak në çështjen e veteranëve. Kur thamë në çështjen e veteranëve, dua të specifikoj në veçantitë atyre të vërtet që ishin vërtet në luftë, jo të atyre që të cilët manipuluan me këtë gjendje në këtë kohë që e keni. Por si do që të jetë, një ditë e cila i kujton veteranët është një ditë mjaftueshme, por që mbetet në të ardhmen për të punuar më shumë dhe për të avancuar çështjen e veteranëve të vërtet në etapa të tjera, të cilat besoj se i duhen edhe vendit, edhe shtetit, por edhe ferizohet në veçantë. Për veteranët, viti i ardhshëm po shihet si një vit që do të shënojë suksese në avancimin e të drejtës së tyre, sidomos në pastrimin e listave nga veteranët e rrajshëm, detyrë kjo si shtan i takon drejtësisë, madje janë shprehur se duhet të kaluar fakti që ata të shihen vetëm për interesa të politikës. Unë e uroj që ky vit të jetë më i suksesshëm. Mbështes punën e prokurorisë dhe gjyqësisë që sëllon është e bon rreth veteranëve, të që kushtimisht veteranëve jo adekuat, por veteranëve të rrajshëm, edhe po që se Prokuroria dhe gjyqësia do të bëjnë një punë të mirë në drejtim, unë mendoj se edhe çështja e veteranëve do të zgjidhet më mirë. Duke marrë këtë periudhë 20 vjeçare deri më sa me fjalë bushë në vazhdimsi, e cila është thonë për gjendjen e veteranëve, unë nuk pras që do të ketë edhe në farë ndryshimi drastik, mirë po si do që tjetë aja farë retorika politike, do të imboj rrëdhë vete këta njerëz me të cilët ka manipuluar që 20 vjetë që do të manipulon edhe me të armë. Kjo datë shënohet me homazh gatin e tërë Kosovën. Shënimi i kësaj dite lidhet me sakrificën e luftëtarëve të lirisë në një periudhë të lavdishme të historisë sonë.